Mirë mërma dhe mirë se gjemë që kuesë të ndëruar, sërrisht jemi bashkë me emisionin tonë dhe të juajnë kuptohet të drejtë për drejtë provita dhe si zakonisht kone fundit e dhe sonte, sërrisht do flasim rreth gjendjes momentale me virusin korona, llojet ose tipet e reja e kështu me radhë, por më së shumti do të përqendrohemi tek nxënësit e shkollave të ulta, por gjithsesi nga këndvështrimi edhe i mikrobiologës, e dim se nxënësit tashmë kanë filluar me prezencë fizike, dhe nëse pyesin ata do thonë, ashtu si që na kanë thënë dhe me thënë ca ditë më parë, kur edhe ekipi provitës i vizitoj nxënësit, për të marrë thjesht një pasqyrë se si ata e komentojnë prezencën fizike gjatë pandemisë. Ata ishin për prezencë fizike në mësim, por për këto pakës më vonë, në ndërkot ju informoj se sonte, pas dy viteve të plota, sërisht në studion e provitës e kemi doktoreshën Eriona Shaqiri, mikrobiologe në qendrën e shëndetit publik në Shkupë. Dy vjetë nuk ishit këtu, por ishit në emisionin e parë, para dy viteve, kur ende nuk ishim raste të para, po jo, thjeshtë kishte në Kinë, do me thënë, virusi korona, por jo në vendin tonë, pas ta ju patët apo tani njërësi, ushtua familia juaj edhe me një foshnje, kështu që sonë të dhe me thëndë të përqëndrojmi tek kryesisht tek fëmijët dhe virusi, por gjithsesi edhe... Dashurinë në kohën e kolerës ishte një libër, tani i thonë dashurinë në kohën e virusit. Po jeta vazhdonë, ne duhet të jetojmë edhe të ecim për para. Eriona, sot s'mund të themi se kemi ndonjë numër të madhë të prekurve me virusin korona, ndoshta pse është ditë e hënë, nuk di, gjatë fundjavës zakonisht ndoshta nuk bëhen atë shumë testime. Kemi 690 persona të prekur me virus, por numri personave që janë viktime virusit ende është i lartë, kemi 18. Nga në tjetër, informacionet e fundit bëjnë të ditur se edhe ca fëmijë të kopshteve janë të prekur me virusin, numri nuk është i madhe i fëmijëve, por kemi edhe mjaft mësuese ose përkthelse në përqirë, dhe në disa shkolla kemi edhe izolim të canxënësve e kështu me radhë. Pra, fillimisht në përgjithësi, si do i kishit komentuar gjendjen, do me thënë, me virusin korona, pas të kemi edhe një lojë të ri, në tip të ri e kështu me radhë. Fatkeqësisht, ende po duhet flasim për këtë temë. Në përgjithësi, ne praktikojmë të referohemi raporteve javore, sepse raportet ditore varen nga shumë faktorë, si që thatë juve, që është fundjava, ndonjëherë sistemet përpunojnë full dhe ndonjëherë nuk funksionojnë edhe normalisht raportimi vion për ditën tjetër. Pra ndaj edhe unë jam suar që të ndjek raportet javore, që në faktikisht ne na vinë automatikisht nga Instituti Shëndetit Publik, nga kolegët tanë epidemiolog, dhe ashtu mund të kemi një ide, do me thënë, të komplet javës edhe situatës. Kështu nga buletini javori fundit, që përkohë me datën 24-30 janar, janë testuar rreth 38.500 materiale, në laboratoret e biologjisë molekulare, do me thënë me real-time PCR, ajo që është edhe rekomanduar prej Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ka rreth 12.000 raste të reja pozitive nga komplet 35 qytete, që tregon për një rritje me 2.7% nga java paraardhëse. Në datën 24 janar të këtij viti është regjistruar numri më i madh i të raportuarve gjatë gjithë pandemisë, që të gjitha moshat janë të prekura, të gjitha grupë moshat janë të prekura, do me thënë virusi nuk shikon mosh, por më shumë janë moshat mbi 60 vjeç, 30 deri në 39 vjeç, dhe një përqindje shumë e vogël, rreth 2.2%, ose 200-300 raste pozitive, i përkasin fëmijëve të vegjël, 0 deri në 9 vjeç. Janë paraqitur 148 vdekje si pasoj e këti virusit nga 26 qytete, dhe kjo është vlerësuar si 38.3% më e lartë se javën para ardhëse. Numri më i madh i vdekjeve ka qënë në zonën e Shkupit dhe për grupmoshat mbi 60 vjeç.
Këto vdekje, do më thënë, janë regjistruar dhe në grupë moshat 50-59 vjeç, 20-29 vjeç dhe 20-29 vjeç. Do më thënë, këto janë shifrat e fundit të javës së kaluar. Si komentoni, si, janë shifrat e janë lata, shifra, akoma, janë, dhe qëfar krejt pëndohë? Janë shifra serioze. Janë numër serioz, është serioze dhe ajo që të bën që të jesh i trishtuar, i të trishtohesh, është numri i vdekjeve të lartë. Më thënë 148 vdekje, ose me rritjen, në përkure me shikon me përqindje janë 38% më shumë nga një javë në një javë tjetër, ajo është vërtet për të shqetësuar. Kishte informacione që me shfaqjen e Omikronit do mbaroj dhe pandemia, sepse gjuja është më i lehtë, sepse rëse variantet e tjera, por përvërsëri numrat tregojnë që njerëzit infektohen, njerëzit sëmuren, njerëzit përshkojnë në spitale, po kërkojnë kujdes shëndetësor, më thënë nuk është ajo formë e letë që si mund të kalosh... Si që e pranojmë, ose si që po, e kuptojmë që mund pjesa dërmuese qytetarëve, po e anashkalojmë po mduket neve duke menduar se është me simptome lehta, po ja që po kemi po në raste shumë serioze. Po e anashkalojmë kur je mirë, ose kur je në situatë që e ke kaluar vetë, por kjo nuk përbën shumicën, vetëm në për spitale, duhet të shikohet kapacitetin. Normalisht, Ministria e Shëndetësisë i ka informacionet për kapacitetin e spitaleve, se si shkon mbushja e spitaleve, dhe në momentin që spitale do të mbushen, sepse do ketë nevoj për hospitalizimin e pacientve, atëre përsëri sistemi shëndetësor do bjerë në kolaps. Në me thënë, është për të shqetësuar, është për të shqetësuar, duhet të vazhdojmë akoma të kemi kujdes, edhe pse jemi në janë vitin e tretë më të pandemisë dhe i kemi provuar të gjitha masat mbrojtse dhe arrinë bile në përfundimin a janë adekuate këto masa mbrojtse. Por ne duhet të mundohemi dhe është diçka, do me thënë që a në të vërtet ne izbatojmë këto masa, duhet vetë personit të marë pjesë dhe ta shikoj si serioze këtë situatë, që përderi sa, si që shikoni, juve përmëndët që ka një variant të ri, nëse ti përmëndim variantet e virusit, nga fillimi dhe tani mund të jenë shfaqur mbi 10 variante, alfa, beta, gamma, delta, epsilon, omikron, mu, e të tjera, do me thënë që janë të shumëta, por ndër këto variante, fillon të shfaqen nën variante. Kjo është një karakteristik që virusi e ka për të mbijetuar, a i ka filluar të luaj me ne. Do me thënë, ne në fillime neglizhuam situatën, bëm një gabim të themi, por nuk mund të besonim, edhe pse ato situata në Kinë ishin trishtuse, menduam se Kina është shumë largë dhe nuk do arri, por lëvizjet e njerëzve shoqërojnë me vete, ne me veten tonë kur lëvizim, kur punojmë, komunikojmë dhe... Në emisionin para dy viteve që thami ishte emisioni parë, kur ende nuk kishim raste me ju konkretisht, ne pastaj vazhduam gjatë gjithë kohës, gjatë pandemisë duke realizuar emisione, po në emisionin e parë që ja kushtuam virusit korona, dhe me thënë, atëherë nuk ishte raste tek ne, dhe disi... Ne në glizuam atë rast, dhe ju vetëm ne, më të nuk mund të... Në mbarë botën, sepse të pak të në atë periudhë mund të bërnim një test me veten, si i thonë preparedness, po bëhem gati, po përgatitem. Për shumë mund të kishim bërë ndo një përgatitje alarmante, për shumë që hajtë po provoj, për shumë një ditë do izolohemi, si do duket jeta nëse jemi të izoluar. Neve, du më thëmë, kur arritën, du më thëmë, për pas një dy muash, në mars, filluam të kalojmë direkt në lockdown, du më thëmë, në mbyllje, në mbyllë gjithë shka. Ato masa ishin, po, ato masa si që treguan në atë moment ishin... Ishim edhe izolime, doktore, ishim mbyllë, ishim edhe ata e provuam, gjithë shka provuam, po prapë si në mbarë botën edhe të knejtë disi shumë qytetarë. Po, pa tjetër edhe tregoj për mirësime, sepse për shumë nga blokimi i Dibrës, situata u vendosë në kontrol.
Por tani ne nuk mund të vazhdojmë të jetojmë të gjithë në gjendje të mbyllur, duhet të shkojmë në punë, duhet të punojmë, të ushqehemi, të jetojmë. Dhe ajo që është kryesore është që kudo që të shkojmë të paktën të ruajmë distancën fizike. Normalisht larja e duarve, maskat janë diçka tjetër, por distanca fizike është për mendimin tim veprimi kyç që do me thënë, duhet të mendojmë të mos ekspozojmë nga virusi. Pastaj, kush ekspozohet, do e kaloj virusin, në disa persona a i kalon pas simptoma, jemi tek tema e fëmijëve. Po, do të dalemi në gjësë që kemi apo sta fatë sa minuta, do me thënë edhe nga vetë zënë si pojnë nga mësim dhe nësja, po. Fatë mirësisht edhe të dhëna të regojnë që asë një rast dheke nuk ka prej fëmijëve. Ata e kalojnë me infekcionet të buta ose asimptomatik, por tani është edhe një situatë komplikuese sepse ne jemi në janar. Çdo vit në janar fëmijët sëmuren, shkojnë tek pediatrët për alergji, për viruset të tjera respiratore. Përse edhe infekcione bakteriale, do me thënë, kemi shumë... Bakteriale, respiratore të tjera, dhe prandaj edhe ku raportojnë këto gjëndje në munges të koronës, ato raportojnë si sëmundje të ngjashme me gripin. Vetëm testet e klasifikojnë tani që është COVID, apo është grip, apo ndonjë virus tjetër. Si e kishit komentuar, pare se të juftojmë bashkë edhe juve dhe shikuesit që t'i ndjekim edhe intervistat ose anketën e realizuar në shkollën Ismail Qemajli. Gjendjen me fëmijët, pandemia, këthyërja e tyre në bankat shkollore, nga se si qëtash edhe në fidim të emisionit, ne kur i pyëtë fëmijët, dhe me thënë ishin me dëvërtet për prezencë fizike, do i dëgjojmë neve edhe ata, ca mjek ose ekspert të fushave të ndryshme, kërkoni që të shtojmë plus edhe 2 javë, dhe të të që më pushim, mendoj se edhe ju ishit për plus 2 javë të tjera, që pas taj më vonë gjatë të stinës të verës, ndoshta i këshim kompenzuar si ditë kur duhesh base do ishte më mire dhe ja që filloj shkolla base do ishte më mire dhe mësimi online po kur bën mësimin online duhet kesh parasysh që jo të gjitha familjet mund të suportojnë ato dhe kur jemi 3 vjetë në pandemi i bie të ketë fëmijët të humbasin nga ana e mësim dhënjes po edhe si kur të keshim kushtet nuk është njëse nuk janë për shumë të gjithë fëmijët në kushtet të barabarta ekonomike me prindrit e tyre që kanë ko dhe mundësi të përkushtojnë fëmijëve të tyre 100%, se mos të arrojmë që një pjesë të madhe në mësimin online, një pjesë të madhe të rolit të mësuesit e ka luajtur prindri. A kemi edhe prind që janë në punë, apo? Po, janë në punë, janë me shumë obligime, mund të kenë më shumë se një fëmijë. Po, dhe shumë më shumë fëmijë, po. Dhe në disa lëndë, po dhe nuk mund e të ndimojnë, dhe më thënë, prezenca fizike është kyç për fëmijët. Personalitetet, dhe me thënë, Komisioni për smundjet infektive, me sa duket ka bërë një vlerësim të rezikut, që duhet të vendosin të vazhdojnë në shkollë. Unë kam lexuar disa studime për në mbar botën, dhe sepse në shtetin tonë ato janë të kufizuara, ata kanë sisteme më të zhvilluara të bashkëpunimit dhe të raportimit të sëmundjeve, dhe në përgjithësi më bëri pak optimist, sepse diskutë tani të dhënat për fëmijët, dhe me thënë se si reagon virusit tek fëmijët, janë akoma të limituara, po ka hipoteza që fëmijët janë shumë më pak të prekur, ata kanë një sistem imun që është ndryshe nga i të rriturve, dhe do them një fakt, me thënë, virusit juve keni parta në bëshma e një efin koronën, po thuj se të gjithë, me formën e rumbullakët, me ato antenat, virusit që të fute, që të mbjetoj, duhet të futet në qeliz, atje të shumohet, dhe pastaj, të transmitohet. Duk e shkatruar një qeliz tjetër në tjetër, na i fillon prek një organ edhe atere shfaqen ato simptomat. Tek fëmijët, ato mekanizmat që kanë, dhe me thënë, nga zhvillimi i fizpatologjik, dhe me thënë, ato mekanizmat që mundësojnë hyrjen e virusit
tek qeliza, ato nuk janë të zhvilluara akoma. Do të thënë, një të duhet një jetë e tërë që ato enzima AC quhen, nuk ka rëndësi që ti përmend me termin mjekësor, sepse dashur janë. Po, ashtu edhe ndoshta nuk do i kuptojmë të drejtën. Ka disa mekanizma në organizmin e fëmijëve që nuk e lejojnë virusin të futet në masë madhore në përqeliza. Dhe kjo supozohet që është një mekanizëm që i mbron fëmijët prej sëmundjeve dhe ose formave të rënda. Pa dyshim që janë shfaqur edhe tek fëmijët me simptomat të rënda ose që mund të kemë përfunduar. Po, edhe komplikime, ose post-covid komplikime, definitivisht kemi edhe raportet të këtida nga spitalet. Në përgjithsi, këto kanë qenë në fëmijë që kanë vujtur nga sëmundje të tjera. Vazhdimisht kështu e kanë raportuar që faktori kryesor i vdekjeve kanë qenë sëmundjet e tjera, pavarësisht se kanë pasur edhe virusin. Tani kote e fundit. Tani po thonë se varianti i ri, do me thënë, omikroni, më tepër po i prek fëmijët dhe ata po e bartin më tepër. Nga tjetër dikur Delta për shembull ishte më tepër që i Delta, do me thënë, më të moshuarit ose gjeneratat e mesme të tjetë. Tani, omikroni disi, ashtu po thonë, apo jo? Tani, Delta ishte më, do me thënë, CDC-a i klasifikon si variant of concern, do me thënë, variante shqetsuse, dhe edhe Delta, edhe omikroni janë të dyja në një grup, variante shqetsuse. Delta jep të pasoja ose simptoma më të rënda, do me thënë, shfaqej me pneumoni, me që kërkojnë hospitalizim, që kërkojnë mbështetje me oksigen, ose edhe në intubime. Kurse për omikroni kalon mbi deltën për shkak të transmetimit nga një person tek tjetër. Dhe shumë shpejt është përndarë. Transmetimi i virusit, i variantit omikron, është shumë herë më i shpejt se sa delta. Dhe linë pyetja, do me thënë, po, kur është kaq shumë i transmetushëm, a si mundet të gjithë do e kalojnë? Dhe më thënë, a vlenë t'i mbajmë këto maska, apo nuk vlenë t'i mbajmë, dhe më thënë, se është e vështirë edhe për fëmijët të rrinë 8 orë ose 7 orë sa rrinë ata në përshkolla me maska. Dhe më thënë, edhe këtu kemi opinionit të ndara nga ekspertë dhe të pushave të ndryshme. Kjo është e vërtet për diskutuar, po me gjitha të, OBSHR-ja thotë që ne akoma nuk e dim, akoma jemi duke mësuar, sepse në kohët e fundit tani, në Angli kryesisht, po edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tek fëmijët po përbë ka një problem dhe që po shfaqet si emergjent gjendja post-Covid, që ajo është një gjendje që shfaqet me temperaturë, me dhimbje barku, me kruarje, me probleme gastrointestinale, po që përfundon edhe në shok, dhe kjo është ndodhet rreth 4-5 javë pasi është infektuar, duke pasur shumë hipoteza. Tani, e ke parasysh kur një grup që shfaq simptoma të njëjta janë të lidhura me virusin, atëherë nuk mundet të marrin të japin rekomandit me hiqni maskat, pa i sqaruar ose pa i vërtetuar ato hipoteza. Ato janë rrafe shumë të rrallë. Ndaj, ende egzistojnë, do me thënë, këto rekomandime edhe nga OBSHR-ja që të mbajen maskat, distanca dhe mbajtje higjienës. Që të mbajen maskat edhe të ruhet distanca deri sa virusit të njifet më mirë, por në fakt, jo virusi, variantet e virusit. Variantet e reja, se më veç 2 vjetë kaluan me këtë virus. Po, variantet e reja dhe njëri variant, faktikisht virusi si që thash që të mbjetoj, sidomos edhe me marrjen e vaksinave, që të mbjetoj a i ndryshon në materialin genetik dhe shfaq karakteristikat e reja. Ka viruse që nuk shfaqin, janë të ngjashme me variantin e ekzistues. Për shembull, ju tha tani, sot është shfaqur një variant i ri, është publikuar një. Ju sot ditë më parë, po. Është publikuar një, ai është nën varianti Omikronit. Tani ekspertët po shikojnë se si po reagon ky nën variant në popullat. A është shfaqet me të njëjtat simptoma apo shkakton më shumë probleme serioze. Do të thënë, është shumë ambicioze të thuash, për shembull, fëmijët nuk do të shkojnë me maska ose juve duhet të hiqni maskat. Është rrezik, edhe pse ne në të vërtetë jemi lodhur aq shumë saqë në fund fundit do them po e heq maskën, se më shumë po vuj prej maskës se sa
se sa prej virusit. Êshtë edhe mbajtja e maskës, si duhet nga e fëmijëve, është problem është shumë problem, unë nuk e di sa... Ta mbajnë, mirë mbajnë, do me thonë. Është problem për gjithë neve, po ja që... Kërkon një disiplinë shumë të madhe, dhe prandaj në përshkolla, unë nuk e di në realitet juve do mund të keni pyetur fëmijët, por në shkolla duhet të vazhdimisht të ketë disa materiale edukative që t'u japi pak më shumë motiv, do me thënë edhe pak shprez, do me thënë do durojmë edhe pak në kuptimin e tillë në gjuhën e fëmijëve që ata mos ta kenë vështirë. Pastaj unë besoj se në orën e mësimit ata mund t'i mbajnë maskat, po sa të kalojë pushimi, do mbiten në një bank, do bëjnë muhabet, kanë nevojë. Atë shkojmë kështu, ti ndëgjojmë anketat e realizuara dhe bisedën me mësuesen Florie. E më pas, do me thënë, do të kthehemi sërish me këshillat e juaja, sidomos në adresë të fëmijëve dhe mësimdhënësve, se si të veprojmë, si të reagojmë, nëse eventualisht kemi raste në shkollë, si duhet ta menaxhojmë rastet, po. Në përshkollat, me theks të veçantë. Regji? Mësuesja Florie, fillimisht faleminderit që ndatë kona pranuat, po jo vetëm jo, po edhe nxënës si ishin jashtëzakonisht të sjellshëm derisa ne qëndruam këtu. Dhe tani ja, është një qetësi absolute, falenderoj nxënës që po na lejon këtë intervistë të shkurtër kësaj radhe me juve si mësuese. Si do e kishit komentuar gjendje momentale me pandeminë, kthimin e fëmijëve, me prezencë fizike, kishim kërkesa nga ca prindër që mos vazhdojnë me prezencë fizike, por nga ajo që pash në këtë shkollë, me këta fëmijë, mësova se fëmijët duan me prezencë fizike. Si e komentoni ju këtë? Vërtet, ajo. Shqipë është pak problem mësimi online. Ne vëmë alafaqu me këtë situatë pandemisë, këto dy vitet plota, kështu që e pamë se sa janë sukseset e nxënësve me mësim online dhe me mësim fizik. Kisha me cekën se o bësh shumë mirë që o filluë me mësim fizik tani, edhe pse pak situata është më lehtë nga e kaluara, në të cilin kishim edhe frike dhe s'kishim njohuri, nuk kishim të vaksinuar, tani ne vimi këtu në këtë klasë dy kolege, por numrin nxënësve kemi shumë të madh në këtë klasë, klasa numëron 40 nxënës, edhe kolegja është e vaksinuar, nuk na jepet mundësia çdo herë të jemi me mask kur shpjegojmë, do me thonë ko pas kohë neve kur shpjegojmë për shkak të numrit të madh, mund të alargojmë maskën, por asesi nuk i afrohemi nxënësve gjatë kontrollit të fëmijëve ose kur qarkojmë rreth fëmijëve të cilët kanë punuar diçka, do të shohim rezultatet çka kanë punuar, atëherë çdo herë kemi maskën e vënduar. Jemi të kënaqur që filloi mësimi me prani fizike, sepse na shqetësonte neve shumë situata që nga klasa e dytë ta fëmiu ballafaquan me mësim me platformë në fillimishte, që humbën shumë se në atë moshë fëmijët kanë nevojë për mësuese, kanë nevojë për prind, kanë nevojë për qetësi shpirtërore, e jo të ballafaquohen me një pandemi, me një frikë, me një stres, jo vetëm këta, por edhe neve si prindë dhe si mësuese. Tani pak sa do kudo jemi më të qetë, edhe fëmijët nuk kemi nevojë më atë ju flasim çdo ditë për rregullat, ti pastroj duar të mbajnë distancën. I dit që i kanë mësuar apo din se si duhet i lajnë duar sa kohë jo nevojitet, mos kërkojnë të gjithë për një herë të shkojnë në toalet, sepse edhe drekën këta nxënës e hajnë këtu në shkollë, domethënë bëhet konsumimi i drekës në shkollë, çdo herë duhet të pastrohen mirë duart, pasi që të ha drejka prapë të pastruar mirë duart, të kenë distancë gjatë shkallëve kur hypim, zbresim lart poshtë. Nuk kemi has në ndonjë problem gjerë tani që të kemi ndonjë shqetësim. Fatmirësisht nuk kemi pas në dhënë këto dy vite të sëmur me gripe, po, si do mos në muajin në dhjetor, kishim numër dhe në 15 nxënës që na mungonin disa ditë me radhë, por ishte gripi thjesht të gjithë prindërit, kanë bërë testet e nxënësve, nuk ne kanë sjellën pa rezultate, do me thënë në klasë, se si s'dishte a kanë grip, ose janë të prekur me pandemi, me Covid, ose me Omikron. Neve mësuesët kemi qenë mirë, unë e kam kaluar, sidomos edhe virusin, pa problemin atë, po kom qenë dy javë e izoluar, kom punuar online, kolegat tjetër dhe ai ka tre vaksinat, fatmirësisht aja nuk është prekur me Covid, kështu që tani nuk kemi ndo një shqetësim, shpresojmë që do të vazhdojmë kështu, gjdo e kemi bashkonim me prinderit, gjdo nxënës që ka një simptomi më të vogël të shëndetit,
na paraqiten në telefon, na tregojnë se nuk do t'i sjellin, nëse kanë ndonjë shqetësim më të madh ose ndonjë ndëvjellje ose temperaturë, nuk i sjellin derisa nuk bëjnë kontrollin dhe na sjellin vërtetim më prej mjekut. Tani, kështu shumë është rëndësia i bashkëpunimi me prind gjatë kësaj pandemie. Do të thonë nuk na ka asnjë prind që të ankohet diçka ose pse kemi thirr prindit që dieta merr, kemi pa diçka që fëmia kollitet ose është i zbet, kemi thirr me një prindin të dieta merr nxënësin. Dhe tani kemi kaluar shumë mirë, shpresojm që edhe më tutje të jetë situata e njëjtë për ski numrit të madh të nxënësve. Po, definitivisht shumë në një klas, po ja që asun as ju zvendosni në këtë drejtim, besoj se do shta do zhidhe ndo njerë. Do me thonë, nëse flasim për distancë, neve shofim që këtu nuk ka distancë, mund të gënjemi njëri me tjetë se mbajmë distancë, por maskat, po. Në përjashtim në kuzhinë, edhe në arsim fizik, gjithdoj kemi distancën, sepse aty unë nuk e shoh që është e preferu me të mbatë të maska, sepse edhe lodhen, vrapojnë, për vrapojnë me distancë, kërcejnë ose ushtrimet që i kemi të para-para, i paramendojmë para prakisht se çka do të ushtrojmë që të mund të mbajmë distanca, atë nxënës të mos kenë maska. Nëse eventualisht tani do të jetë skriningu i nxënësve, do keni në këtë shkolla ju edhe pse ndoshta është pyetje për drejtoreshën, por megjithatë thjesht nëse keni ndonjë. Ma më mendja që po. Nuk janë kundër prindrit. Jo. Me prindrit sa i përket pandemisë nuk kemi pas asnjë problem deri tash. Kemi pas një mirëkuptim të mirë. Mund të them se edhe neve si mësuese na kanë ndihmuar kur është dashur, domethënë të bëjmë ndonjë kontroll se unë kur dola pozitiv isha me vaksinë, më një pas vaksinës së parë unë dola pozitiv. Saqë s'ma mirë të mendja pa as çfarë simptomi. Por dola pozitiv. Kështu që duhet keni kujdes edhe po, ju. Kujdes, po patjetër si neve si fëmijë nuk vim në shkollë nëse shohim që temperatura ju matet. Çdo mëngjes ndonëse në shkollë, por e masim edhe neve temperaturën. Për momentin jemi mirë dhe këto dy vite kemi kaluar pas një problem. Aq jemi frikue se s'kishim një hori në lidhje me pandeminë, se çka do të ndodhë, si do të ndodhë. Thjesht shqetësim shumë i madh ka qenë se nuk ishim të sigurt se a do të mund të ballafaqohemi me tërë këtë situatë me numër kaq të madh të nxënësve. Por fatmirësisht që kaluam shumë mirë, kemi lexuar mjaft edhe neve si mësuese në lidhje me pandeminë, si duhet të sillen me nxënësit, si duhet të kujdesemi, çfarë masa të ndërmarrim, por kaluam fatmirësisht shumë mirë. Faleminderit shumë. S'ka gjë. Në datë ko na pranuat këto, na mundësuat që dhe ne thjesht jemi një pjesë e në ca momente, për shemb. Të parët që keni hyrë në klasë, jashtë, nëse ka pas punë drejtoresha, që erdhët në këtë emision, sepse nuk kemi prenu as prind në klasë, as misafir, pa më pasimit për qëfar është bërë fjalë, nuk kemi prenu, jeni të parë që ju prenu në klasë. Ju falim dirit shumë edhe njerë, di e me enderuar, sincerisht, falim dirit. Falim dirit. Nxënës, shumë falim dirit e shumë suksese në shkolla. Ja, Fra, dë gjuam bashkërisht edhe komentin e mësuesës, unë edhe njerë edhe publikisht falemndroj dhe me thënë stafin e shkollës, sidomos edhe drejtoreshën e shkollës, po edhe mësueset paruar këtë edhe mësuesën Lumnie, që ma organizuan që të hyjë në këtë shkollë, të marë dhe me thënë qa intervista qoftë me mësuese, po pse jo edhe me më të dashuri, dhe me thënë me nxënësit, të cilet më pas do i dëgjojmë, pas ta edhe ata do i komentojmë bashkërisht këtu në studio, e ne këthejemi sërisht me ju, doktoreshë, dëgjuat mësuesën. Do me thënë, e patë se si ajo e komenton gjendjen me COVID, patë ca qështje, ca informacione, tha se jemi në regullë, ka pas bashkëpunim, se është shumë e rëndësishme këtë bashkëpunim prindëri mësim dhënësi. Për të menaxhuar më mirë situatën në shkollë është shumë e rëndësishme komunikimi i sinqertë dhe mos të fshihen informacionet midis mësuesit edhe prindërve të nxënësve, se normalisht ata janë fëmijë të vegjël edhe nuk dinë si ta komentojnë. Mësuesja tregon që ky komunikim është i vazhdueshëm edhe e kanë menaxhuar disi. Për sa i përket distancës fizike, ju e patë edhe vetë që në ato në klasa ku normalisht se, nuk është ky problem vetëm në këto shkolla, në gjitha shkollat kemi numër më tepër se ç'është e sugjeruar. Po, do të them ky është një
ky është një kriter që është i lëshuar, domethënë edhe në gjendje normale. Edhe edhe ju edhe pa. Edhe unë di si gazetare, po gjithë opinioni. Domethënë do ishte ideale që të ishte një fëmijë në një bank, por kjo është e pamundur, kështu që janë plotësisht të arsyeshme thoniet e mësueses. Fakti që mësueset janë të vaksinuara është një armë shumë e fuqishme. Edhe kjo ishte një ndër hapat e para të ministrisë në aplikimin e vaksinave, sepse ata janë vazhdimisht në kontakt drejt për drejt me fëmijët, a fëmijët janë me prindrit me familjet e tyre, dhe në fund fundit edhe pastaj nuk kanë edhe zvëndësim, dhe më thënë punojnë dy mësuese për një klasë ose e të tjera. Edhe që fakti që ka kaluar edhe virusin pas vaksinave, kjo e rrit akoma më shumë sistemin imunitar dhe besoj se dhe mbarojnë vitin me sukses. Urojmë që tjetë ashtu. Tem në vete vaksinat dhe pa prap jemi pozitiv ose dalim pozitiv edhe për testet. Nëse të kujtohet, ose në ato emisionet më përpara, para se të vinin vaksinat, të gjithë njerëzit i shikonin vaksinat si një shpëtim shumë i madh dhe vazhdojnë të jenë ashtu. Vaksinat, do me thënë njerëzit bënin shumë presion për ato, mundoheshin të shkonin në shtetet të tjera që të siguronin më shpejt atë vaksinë dhe tani bie dhe nga komunikimet që kemi edhe me pacient, shohin që edhe persona të vaksinuar, prapë po preken, po disi po e kalen më lehtë. Po, tani vaksina ndimon nuk pengon transmitimin e virusit nga një person në një tjetër, por vaksina pengon, do me thënë ndihmon, ose parandalon raset e rënda klinike dhe vdekjet. Edhe pse vazhdojnë të punohet në këtë drejtim, sepse si që thash, viruset ndryshojnë vazhdimisht. Edhe nëse në fillim vaksina pretendoi që mund të ndihmonte 60%, tani ulet përqindja e parandalimit prej vaksinave, sepse siç thash, vetë virusi bën ndryshime dhe mundet t'i shmanget veprimit të antitrupave që krijohen prej vaksinave. Megjithatë, për momentin vaksina mbetet prap arma më e fuqishme për ta vënë në kontroll ose për ta menaxhuar veten e vet ose në pandemin. Çka me dozën e tretë ose booster dozën? Doza e tretë, se ne kemi edhe shumë qytetar të cilët as që kanë marrë dozën e parë dhe as që duan ta marrin, por kemi persona të cilët tash kanë dilem ta marrin apo jo dozën e tretë, kur po e shohim se për shembull, edhe pse të vaksinuar plotësisht me dy doza, prapo po prekemi me virusin COVID, dhe tani si do e këshit komentuar, ta marim apo jo dozën e tretë, ata që s'faku ne që jemi vaksinuar me dy doza? Nëse bëjmë një krahasim me gripin, për shumë vejmë vaksina e gripit merret çdo vit. Do me thënë në virusi ndryshon genetikën e ti, dhe gjatë vitit këto viruse që janë izoluar në përbot, janë testuar, janë vërejtur, janë par variantet e reja dhe përgatitën vaksinat e vitit tjetër. Dhe kështu filloj edhe virusi i gripit, do me thënë në vitin 2009 ishte pandemia e gripit botërore, por ajo më shpejt u menaxhua, u mbyll më shpejt edhe u vendos në një farë kornize. Do të thënë në mbar botën OBSH-ja me partnerët në të gjitha shtetet raportojnë, kanë një program të caktuar për t'i testuar persona të caktuar me virusin e gripit, studiohen, prodhohen vaksina dhe shpërndahen normalisht në grupet e rrezikuara. Për sa i përket Omikronit, është diçka e ngjashme, do të thënë vaksinat duhet të merren. Nuk mund të them që duhet të jetë detyrueshme, secili person le ta vlerësoj vetë që a ka nevojë ta marr vaksinën apo ka arsye të tjera pse nuk duhet ta marr ai. Megjithatë, un jam pro vaksinimit në rast se ka dyshime, domethënë që un vërtet s'kam nevojë, sepse do thot un kam qenë në kontakt me shumë persona dhe un mund të ta kem kaluar atë Omikronin ose virusin tjetër, dhe normalisht sistemi imunitar e njeh edhe i rrit antitrupat. Në raste të tilla, mund të bëj një test antitrupash. Po thuajse çdo gjytje apo i treti disi me vedije, pa vedije, me simptoma, pa simptoma, disi se thatë po edhe vetë shkallën e vaksinimit e kemi të ulët. Edhe shkallën e vaksinimit e kemi të ulët. Do të thonë që të arrish një mbrojtje në mbar, një mbrojtje më të fortë, do të thonë të themi që vaksinat nuk funksionojnë, atëherë duhet të kesh 80-90% të popullsisë të vaksinuar, kurse neve nuk e kemi as 40-50%, do të thonë nuk mund të thuash që vaksinat nuk janë të sigurta ose nuk po ndihmojnë. Nëse do ishte një popullata rreth 80-90%
e popullatës në nivel lokal e vaksinuar, atëherë po, do thoshin keni të drejtë, juve kjo vaksin nuk funksionon, mund të ketë ndodhur diçka në zinxhirin e ruajtjes së vaksinës, po mund të jenë të ndjeshme ndaj shumë faktorëve, mund të jenë të skaduara ose s'ka lidhje. Do të thonë tani nuk është momenti ne të vlerësojmë se a është si a mbron vaksina apo jo. Unë besoj se të paktën personat e moshuar ose ata me sëmundje kronike duhet patjetër ta marrin vaksinën, kurse personat që mendojnë që ne jemi të shëndetshëm, le të vlerësojnë ata për veten e tyre. Çfarë ata persona ju më duket po ndonjëherë kemi edhe ne gazetarë shprehit keq që ndërprerim, ndoshta kur është edhe më interesant ose më me vlerë informacioni, ishi duke treguar se nëse e kemi kaluar dhe dy dozat më duket i kemi marrë. Po, edhe si veprojmë këto raste për shembull? Nëse jemi të vaksinuar me dy dozat, edhe po, pastaj disi në ndërkohë kemi kaluar deltën, po ndoshta edhe omikronin pa e ditur fare, pa u testuar, atere, se është problem edhe të vim deri tek marrja e testeve, janë ca protokolle rregullat që duhet. Gjëja më e mirë është të testohesh. Do të thonë kur testohesh, ndërgjegjësohesh që je pozitiv ose negativ, dhe nëse je pozitiv ti izolohesh edhe pengon ekspozimin ndaj të tjerëve. Por siç e theve dhe vet, kapacitetet nuk janë të mjaftueshme për të testuar gjithë popullatën. Ajo normalisht funksionon nëpërmjet mjekëve am dhe nëpërmjet epidemiologëve që mundsojnë organizimin e këtyre personave për t'ju marrë strishon nga hunda dhe nga fyti, por janë edhe laboratoret private. Nga ana tjetër, jo të gjithë i kanë mundësitë ekonomike për t'i bërë. Cilat janë testet e zakonisht? Është edhe problem tjetër me testet, doktoresh, sepse PCR testi, domethënë është i pranueshëm, ndërkohë që këta rapid, ose rapid testet e shpejta, disi nuk e di më da duhet t'i besojmë apo a ka raste kur mund të jetë po pozitiv që, a nuk je me omikron ose me korona ose mund dal negativ testi, po përkundrazi jemi me pozitiv. Është problem. Un po mend un do të them se po e kaloj me disi duke u testuar privat, mendoj me këto testat e shpejta. Besoj se testi i shpejt ndihmon. Nuk është zgjidhja përfundimtare, po edhe testet e PCR-it nuk janë 100% të sensitive, sepse varet në momentin që e merë strishon, në qëfar faze ndodhet organizmi, ka shumë faktor që mund të ndodhi në falës pozitiv, vës falës negativ të testeve. Me gjitha të, testet e shpejta janë në një orientim. Ta marim për shumull një, se jemi përkërisht tek shkollat. Mundet të ndodhi që një nxënës është testuar me një test të shpejtë dhe ka dalë pozitiv. Mm-hmm. Ai si do menaxhohet në këto raste? Nga njëra anë, testin e shpejt pozitiv nuk raportohet, sepse duhet PCR të raportohet, po ajo të jep një shkak, një sinjal, që ti ke një nxënës të infektuar, po mund të kesh edhe 3-4 ose edhe më shumë. Në rastet të tilla, ky sinjal ose ky informacion nuk duhet të neglizhohet. Raporton mësuesja kujdestare, raporton tek qendra e shëndetit publik, konkretisht tek epidemiologu, se cili epidemiolog ndjek shkollat të caktuara janë të ndarë si pas komunave, dhe ata në mënyrë të menjëhershme organizojnë testin PCR të ati personi, dhe nëse është pozitiv, atëherë fillojnë me njëherë anketat të kontakteve, ose të kontakteve dhe kështu vazhdon puna. Tash ka ndryshu edhe anketa, doktoresh, se nëse jemi të vaksinuar edhe jemi kontakti dytë për shembull, nuk po izolohen, s'pa ko ashtu e di unë, nëse nuk ka ndryshuar diçka tjetër. Se kjo është dështa pyetje më tepër për epidemiologët, po jeni aty, jeni ju si motra, apo jo profesione. E kemi pak largë, normalisht mikro nuk duhet jetë ndarë nga epidemiologët. Prandaj tash rastësisht si motra. Neve jemi të izoluar në laborator dhe për fat të keq tek puna jon njëri është në njërin qosh, kurse tjetri është në qoshin tjetër. Po takuani sigurisht i komentoni këto, por nëse ju lexoni tjetra gjëra. Duhet të ishim, domethënë epidemiologët dhe mikrobiologët, për mendimin tim duhet të ishin në një korridor edhe të kishin mbledhje të vazhdueshme së bashku. Megjithatë, ne pra vazhdojmë të komunikojmë sepse jemi në të lidhur me analizat edhe me udhëzimet që ata na dërgojnë. Si pas informacioneve të fundit, izolimi zgjat 7 ditë,
nëse nuk ke simptoma, pastaj 3 ditë, po kur do të thënë kur del nga izolimi pas 3 ditësh duhet të mbash një maskë më speciale në edhe më pas vazhdon. Nëse ke simptoma, atëherë ajo vazhdon izolimi vazhdon për 10 ditë. Kjo është e fundit nga sektori epidemiologjisë. Do të flasemi edhe do ndalemi gjithsesi edhe për vaksinimin e fëmijëve. Tani janë paralajmëruar se shumë shpejt i kanë porositur, duket kur do vinë vaksinat dedikuar për fëmijët, nuk e dim, qëri do jetë komenti juaj, këshilla juaj për vaksinimin e fëmijëve. Rekomandohen... Ati, dëgjojmë një herë fëmijët, që si ata e komentojnë pandemin, sa ata janë të informuar, si duhet të mbrohen. A duan të pranojnë fëmijët vaksinën, po duhet jenë fëmijë pak më të mëdhenjë? Jo, për vaksinën nuk i pyet ata, se aty vendosë prinderi e dim shumë mirë, po atjesht i pyetëm se si ndjenë tani me prezencë fizike, apo jo se disi u mohua drejta atyre që të shkojnë në bankat shkollore për shkak pandemis, tjesht si e komentojnë ata prezencën fizike gjatë pandemis, mbajtjen e maskave, distancës, dhe sa thjesht pandemia dhe shkollat dhe fëmijët. Shofim, dhe gjithë. Unë jam Veron e Gjipi, jam klasa e 8. Mësoj në shkollën Ismail Qemali. Në këtë shkollë jam prej klasës 2, dhe me thonë, edhe më pëlqen shkollën. A mund është një dalim e para pandemis edhe pas pandemis, dhe si po gjindeni në këtë situatë si në zënës, duhet në bani maska, higjienën duhet të mbani mirë, më te përse zakonisht, edhe pse besoj që e dini se higjiena duhet në bani qdo era, po jo pastrimi duarve, kështu me rath. Po për shembull, para pandemie, shkolla ka qenë shumë ndryshë sa pas pandemie. Së pari, gjëja normali, do më thonë që të gjithë e dim, maskat. Më përpara maskat nuk i kemi mbajtur para pandemie, ndërsa tani duhet që të gjithë ti mbajmë. Duhet që të përdorim dezinfektus të duarve që t'i pastrojmë durt, dhe njëherë edhe bankat duhet t'i pastrojmë. Dhe duhet të kemi më shumë kujdes se sa kemi pasur para pandemie. Po thonë se këta që janë klasa 8, klasa 9 pak janë më të lastruar, disi nuk i mbajnë herë, i mbajnë, ose i mbajnë vetëm në orë të mësimit, nga friga profesorit, arsimtarit, ndërsa në pushim nuk i mbajnë. Si e kishe komentuar këtë? Po kjo në disa nxënës, në disa raste, dhe më thonë kjo është e vërtet. Disa nxënës nuk i mbajnë maskat kur kemi pushim mes orëve, por vetëm në orë kur kemi. Kur jeni smut, keni temperaturë, eventuale do njerë, tregoni mësuesit, tregoni në shkollë dhe rini në shtëpi, apo si aboni? Po, kujdestarës duhet ne të tregojmë edhe ne izolohemi, dirisa të nakaloj, që virusi ose ndo një virus sezonal edhe po të jetë, që mos ta përhapim në për të gjithë klasën. Atërë, qëfar do kishe thonë për shikuesit e provitës në aspekt të pandemis dhe nxënësve? Në aspekt të pandemisë edhe nxënësve, unë do të kisha thënë që sa më shumë kujdes të kemi edhe që mos të sëmuremi prej kësaj sëmundjeje vdekje prurëse, sepse sa më shumë që përhapet edhe më rënd është që ta heqim qafën. Pandemia në ndryshoi edhe neve, por edhe shkollën dhe mënyrën se si mësojmë neve shumë. Për shembull, tash edhe e kemi pak më zorshëm që të komunikojmë me arsimtarët. Po ashtu edhe gjatë kohës kur kishim mësim në distancë, në online, atëherë, si pas mendimit tim, ajo nuk ishte një mënyrë shumë efikase mësimit. Ashtë si po ndjeni pandemia, shkolla, prezencë fizike? Po, si pas mendimit tim, tash është shumë më mirë, sepse është një mënyrë më efikase për të mësur, por sërish nuk kemi këthyrë në ato kushtet normale. Unë që jem Jona Vojnika dhe jem nga klasa e 8-2. Si do e kishin të komentuar këtë gjendjen me pandeminë, shkollat, bajtja i gjenës, maskat është vështirë, nuk është vështirë, tash më 2 vjetë jeni, apo me këtë problem? A o adaptuat, apo jo? Gjendje jo normale që jemi. Tanë kohën duhet t'i mbaj maskat, t'i me adaptu, deri diku për prapë është vështirë, na meret fryma me maskat, po ashtu edhe maskat nuk respektohen tërkohën në shkollë. Edhe e kemi edhe vështirë, se duhet t'i mbaj maskat tërkohën.
tregon me prezencë fizike, e keni më mirë, më lehtë dhe doni apo jo, apo doni online, si e keni më mirë, në aspekt profesional, si nxënës apo jo, sa mësoni më mirë, do me thënë, online, apo në me prezencë fizike, si e komentoni këtë? Mësimi me prezencë fizike është më efikas, tërë klasën e 7 e kemi mbajt online, dhe nuk ishte shumë efikase, nuk kemi mësuar atë sa duhet, asgjë nuk mund të krahasohet me mësimin në bankat shkollore. Po të respektohen masat sa më shumë, të lajnë duart, të dezinfektohen, të mbajnë maskat që sa më shpejt mund të mbaroj pandemia dhe të kthehemi prapë në normalitet. Eventualisht nëse keni ndonjë lodhje në trup, ndonjë kokdhimbje, si veproni, tregoni mësueses kujdestarës apo si funksionon kjo kur keni ndonjë simptom? Prindrit e lajmërojmë kujdestaren dhe nuk vim në shkollë, rrim në shtëpi derisa na kalon ajo dhe jemi që të mos infektojmë tjerët dhe mos i vëmë në rrezik të edhe tjerët. Unë që jam Lisa, jam klasa 4-2 dhe në pandemi jemi i lajmë duart, i mbajmë maskat në shkollë, mbajmë distancë me njëri tjetrin. Me prezencë fizike ke më lehtë apo? Po, më lehtë me prezencë fizike, sepse më ne kuptoj më mirë mësuesen kur fletë, se sa me online. Po, kur e ka mësuesja maskën edhe ti, po e kuptoni njëra tjetërën, apo pak me vështirësi, apo ja dilni disi? Po, ja dalim disi, po prapë e kuptojnë më mirë me prezencë fizike. Po, edhe mësuesja kur e mban maskën, unë e kuptoj se jam më afër në banka. Po. Ata që janë të thotë në fund bankës nuk mund të mirë të dëgjojnë apo si? Po, e dëgjojnë edhe ato, po jo edhe aqë mirë. Ate në dështë a bëni rotacion, dështë a, po? Po. Unë e që më Mandi, jam kreja klasë 4-2. Në edhe në pandemi vetëm baj masko në lajmë duartë 20 sekonda. Edhe bëjmë distancën. 20 sekonda? Po. Pas pandemis do i vazhdoni t'i lani duart 20 sekunde? Po, normal. Mund t'a thua është ti, a? Edhe pas pandemis duj? Po, pas pandemis mundet. Të kushtë, edhe pas pandemis do vazhdoni t'i lani duart, se shtëri kemi duhet t'i lani duart? Se shtëri duhet t'i lani duart për atë që dojër. 20 sekunde, po? 20 sekunde. Unë quem Nisa, i kam 9 vjetë dhe jam klasa e 4-2. Ti edhe pandemija, ti shokët, pandemija, maskat, si e komentoni? Unë e komentoj që pa tjetër duhet ti vëndoj maskat, sepse edhe është mirë për shëndetim që mos të smuemi, duhet ti lajem duar dhe duhet të mbajmë distancë me njëri tjetërin. Pas pandemis do vazhdoni, ti mbani higjienën? Po, pas pandemis prap do ti lajmë duar. A ju mësojnë edhe prindrit edhe mësuesja si duhet t'i lani? Po. Si duhet t'i lani duar? Ne duhet t'i lani mirë që mos t'kemi bakterje fare në për duar. Dhe gjithmonë kur shkon dikundi për shembull, nëse prek diçka, ti pa tjetër duhet t'i lash duar që mos të smuash dhe të kesh bakterje. Grahemi dhe du t'i bëjmë distanca se pastaj kur nuk i bëjmë distancat, mund të marim korona dhe nuk mund të shnoshim më. Edhe pak, ashtu. Edhe jo. Do shnoshen, po pak pozitiv. Po, pastaj s'mund të shkojnë në shkollë të mësojnë. E ke më mirë me prezencë fizike apo online? Mua më pëlqen prezencë fizike, sepse mund me të gjumë mësuesit shumë mirë dhe mund të mësoj. Unë quhem Eda dhe jam klasa 4. Unë këtu po diem shumë mirë me gjithë dhe i laj duart dhe gjithë mësojmë, kështu bëjmë distancë shumë mirë. E ke ma letë tani, kur je me prezencë fizike, kur je bashkë në bank me shokët dhe shoqet e klasës, apo në online? Mua më mirë, më vjen të jem prezencë fizike në banka në shkollore, sepse më mire kuptoj mësimin kur spjegon mësuesja. Dhe do me thënë maskat i bani? Po. Ne dhe mbaj maskat, dëgjojmë susen, bëjmë detyrat dhe kështun. Si vojmë në tjera sende, si atë, kështu. Vetëm pakës ma kështu, pak ma distancën bëjmë, edhin, se tash, po, nuk mund të bëjmë shumë gjëra prej Covid-it edhe, po, shumë mirë është. Ja,
Mirafra, doktoresh dëgjuat edhe nxënësit, unë edhe një herë falenderoj edhe nxënësit, po edhe stafin e shkollës që na mucuan në realizimin e këtyre dy kronikave, ashtu do i quaj, edhe me këtë do e pashqyrojmë se kjo nuk është gjendje vetëm në shkollën Ismail Qemali, po e njëta gjendje është, domethënë, në gjitha shkollat që kemi kaluar edhe ne si gazetar, fëmijët e dhanë mendimin e vetit, kryesisht dini se çfarë është COVID-19, si të mbrohen. Fëmijët ishin shumë të informuar edhe me detaje dinin për masat mbrojtëse, i treguan ato vështirësit e tyre ku i kishin, me gjithatë tek maskat, domethënë, çfarë këshille mund të japësh, maskat mund të jenë prej rrobe, edhe ato normalisht duhet të ndrohen çdo ditë, kurse ka dhe maskat të tjera që janë një përdorim, ato duhet të hidhen. Normalisht, kur e vendos maskën, duhet të jetë siguruar që të mbuloj edhe hundën, edhe mjekrën. Normalisht, duke ndonjë gjashtor në ditë, pa tjetër, duhet të mund të largojnë të marin frymë prej hundës. Dhe me thëmë, po në përgjithsi, një mbrojtje më e mirë është që të mbuloj edhe hundën edhe gojën. Si që treguan videot, fëmijët ishin shumë të informuar, ata maskat i kishin bajtur. Kjo është këshilla ime për maskat. Po, një detalj, njëra nga nxënësit theksoi se ndoshta e dëgjon më mirë mësuesën se është më afër. Është një këshill e mirë se një detaj, por ndoshta kryen punë shumë nëse e dëgjojnë vetëm thjesht një rotacion i nxënësve për shembull. Unë më sa mbaj mend për fëmijët e mi deri në klasë të 4-të, ata vazhdimisht u bën rotacione, po. Nuk i pyeta. U bën vazhdimisht rotacione në mënyrë që fëmijët të shoqërohen me të gjithë shokët, do me thënë, deri në klasën e 4, në grupin fillor, ata kanë mekanizmat e tyre, edhe fëmijët bëjnë rotacione edhe kur s'kanë pandemi. Punojnë në grup, për shëmull, kanë teamwork. Do me thënë, ajo është një detaj, do me thënë, që ka lidhje me atë aspektin mësimor, se sa një fëmijë në bankën e fundit do të arrijë mësimdhënien. Dy kategoritë fëmijëve kishim klasat e ulta, që zakonisht janë më të dëgjueshëm, dhe klasat pak më të larta, po edhe ata ishin jashtëzakonisht mirë të informuar rreth pandemisë dhe parandalimit. Edhe maskat i kishin kualitative, më sa dukeshin të mbuluar, të vendosura si rregull. A keni ndonjë këshill për nxënësit pak më të rriturit, klasat 8, klasa 9, para semimaturës? Po normal, fëmijët më të rritur normalisht kanë më shumë bet, mund të mblidhin atje te banka e fundit në atë 5 minutën edhe të përgjithësi për nxënësit, mos t'i bie se vetëm për këtë shkollë po flasim. Edhe normalisht duke folur do mund t'i heqin edhe maskat. Unë do i këshilloja, domethënë që të më mirë të lëvizin edhe në ato 5 minuta të mundohen të hapin dritaret, sepse ashtu bëhet ajrosja e klasës. Dhe të mundohen të flasin me njëri tjetrin, të komunikojnë, ama me një distancë më të largët. Të gjenë, të eksperimentojnë. Përmendet ajrosja. Kjo do na jetë si një këshill, si një sugjerim për gjithë neve. Është stin e dimrit, temperaturat larta e shifni janë, mendoj të ulta. Mandej edhe shpeshherë edhe gjatë ditës jemi në minus sa grad, do të thotë është ndoshta problem, por në shqaroni se si duhet pas çdo ore, apo si veprojnë në simzënëse? Neve gjatë temperaturave të ulta, normalisht viruset nuk i kanë shumë qefë temperaturat e ulta, por me qënë se njerëzit rinë të grumbulluar në ambjente të ngrohtë të brënda, atëra jo është një burim shumë i madhë infektimi. Rekomandohet që vazhdimisht të hapin në shkolla, për shkakun nuk mund të rrinë të bëjnë mësime dritare të hapura, se pastaj doftohen edhe kjo i përkeqëson më shumë situatën. Po gjatë 5 minutave, gjatë kohës së pushimit 5 minutë që kanë ose pushimin e madh, po në gjatë pushimit të madh unë do i rekomandoja nxënësit të dilin të gjithë nga klasa, të dilin pak në obor, të merrni pak ajër. Normalisht kur të dalin mund të i heqin maskat, dhe ndërkohë që kanë dalë duhet t'i lënë dritaret hapur. Ka disa shkolla që dhe kur të qenë në mërmendje t'i dezinfektojnë duart apo jo? Po patjetër.
Fëmijët duhet të dalin, të lëvizin, gjatë kohë ata mund t'i heqin maskat edhe të komunikojnë normalisht pak më në distancë. Këtu janë ato këshillat kryesore. Jo çdo kolitjer, jo çdo temperaturë kokdhimbje mund të jetë virusi korona, që ti qetësojmë edhe gjithë ata që e ndjekin këtë emision dhe të marrim edhe ca informacione shtesë çfarë po ndodh doktoreshë. Ndodh që i dërgojnë fëmijët në mjek ose thënë më saktë i dërgojnë fëmijët në mjek, po ndonjëherë edhe mjeku me të vërtetë është në hall sepse simptomat janë të njëjta. Po unë besoj që numri më i vogël i fëmijëve është testimi të testohen apo jo. Mos tem hallakam, po tollovi është me vërtetë është një situatë e komplikuar. Është një situatë e komplikuar. Edhe mjekët janë lodhë, edhe qytetarët janë lodhë, gjithë jemi lodhë nga kjo, po s'po dim si të veprojmë, veç se po trishtohemi ndoshta edhe nëse dikush eventualisht kolitet, testitet, thjesht dhem koka. Tek fëmijët e vegjël, domethënë fëmijët e vegjël kryesisht 0 deri në 5 vjet duhet pasur kujdes të veçantë sepse sistemi i tyre imunitar akoma nuk është fuqizuar. Ata që shkojnë në kopshte u duhet të ambientohen me florën edhe bakteret dhe viruset e kopshtit ose të asaj grupe aty. Në të cilën janë, dhe normalisht ato mund të shfaqen me shenja si koll, rrjedhje të hundëve, po kjo nuk do me thënë që është koronavirus. Do me thënë mund të vinë nga një alergji, nga ndotja e ambientit e tjera. Do me thënë e vlerëson pediatri ose mjeku familjar, a duhet të testohet, po unë do ju lutesha dhe prindërve që mos të bënin, mos të tetoj të pa tjetër të testohen vetëm për koronën. Desha të tregoja tani që ne në laboratorin në qendrën e shëndetit publik po e pasurojmë laboratorin edhe me panelet respiratore. Së shpejti do fillojmë me mënyrë molekulare, do me thënë që tregon me një strisho të hundës, do me thënë, ose të gojës, neve do të tregojmë një palet për 10 virusesh që nuk janë korona, janë viruse respiratore. Kjo nuk e shëron, po të pakton e heq një dilemë që unë korona nuk e kam, unë një bakter nuk e kam, nuk kam pse të marr antibiotik, do kaloj. Do me thënë, është një risi që ne menduam se është në fitim të qytetarëve tanë. Dhe kur do të funksionë sekret fare në fund të emisionit jemi? Ka filluar të funksionën e ose ndështë të dëgjojnë të diatën, jemi duke filluar, do me thënë, duke marrë agenzat, së shpejti besoj për 2 javë do fillojmë testimet. Besoj që ose një javë, nëse jo ju ndo një kolege juaj do jenë dhe do nashtë qaron se për qëfar analizave se definitivisht më duhet të ndërprej emisionin. Një emision tjetër në atë drejtim. Doktoresh, faleminderit shumë që ishet. Besoj që dha ca këshilla edhe në adresë të mësim dhënësve edhe të prindërve, po pse jo edhe në adresë të gjithë shikuesve të Provitës. Faleminderit edhe njëherë për ftesën, do dëgjohemi përsëri. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët edhe këtë emision, unë ju falemdroj që ishit bashkë me ne, edhe sonte, edhe sërish shifemi të në nashme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.